Dole dy bluf. Po lirë mor tani. Jo, re, po përdor kartën, po përdor kartën që përdori ti, po kartën. Do bëra një batutë për kartën, po dal ti fare. Një prank, kjo mos u merr me mua. Si ku? Mos u merr. Ma tregos. Ai vetëm kur të dali do tronditem. Si ta gjithë gjithë. Më lito tronditem jetë mirë. Po do të lë, prandaj. Tani për çfarë? Ti për çfarë u prega? Unë do të lë të tronditesh. Ne po bëni bisedë. Apo do një inicie edhe ti? Ma dheti mua me ato që më këpute. Çfarë kam me mua kem mbyllur. Po e kem mbyllur. Pa zgjidh thash. Unë do të thash të njëjtën gjë që kam thënë para dy ditësh. Ai kërkoi falje. Ka i atë intelekt për kërkuar falje. Ku ka intelekt ai kërkoi falje? Ku kërkon ndjes ti për shemb? Duhet të kesh dinjitet një. Nuk di ai na ku. Por patjetër kur bëj gabim atje. Kërkon ndjes. Për çfarë? Që e ke akuzuar për pyetjen, që kishte bë Francesca. Njeriu po. Njeriu që përdor ligësinë e teatrit është më i lig. Shtë lojë të rë. Si ishte kjo? Si nuk, njeriu okay, që përdor liksin e tjetrit të smili. Kush e përdor liksin e kujt? Ky përdor liksin e Franceskës. Ky përdor liksin e Franceskës? Po. Analizoj, mendoj 2-3 sekonda se jep do të përgjigjen direkt. Jo, po kjo është analizë që është do shkoll, do tre shkolla, po nuk mund ta analizoj. Po ti ke ngrënë libra në vend bukës ollat, me ty skapim dot ne. Çfarë do bësh? Do qesh apo do vush? Si e ke planin? Jo, jam mirë, jam mirë. Bas gjithë si lider. Do më fërkosh ti? Do më fërkosh, do vish më fërkosh. Fërkoj ty. Po. Jam okay. Më rishte koka. Po, ku ja gjej. Se po po merri po më rakosesh. Çfarë lider? Çfarë lider? Lider. Jo, më lider, lider që thotë hajde fërkos. Po, ora më fërkora. Se u më rakose olla. Do më rishte koka. Hajde. Do fërkosh. Vuj, vuj, vuj pak dhe çaj. Më bëj çat unë njëri jam dhe vuaj dhe çaj. S'ka zi të keq. Vetëm mos keq. Vetëm mos u viktimizo plak. Mos u viktimizo. Kuro. Kur jam viktimizuar ose di çfarë trenit i ka ju? Te kartën e viktimizimit e ke pa e ke e ka shkruar. Kur jam viktimizuar ti? Kur? Sot dje. Kur? Me çam, me çam argumenti. Po të them unë. Ë, që un jam rritur me ty pse ma bën ti mua atë. Jo, se kam respekt për figurën tënde. Un prekem, un prekem ti ma bën, un prekem ti ma bën, ë? Atë po vën gjithë, është i papartë. Është e bërë më Big Brother. Si jam lojtar pas se kishim dallaj. Po, po, si si bie jam lojtar. Ata janë fish, kemi ardhur këtu. Do na rotulloj Romeo. Si drejt drejt. Kjo është më e keqja që rotullon Pogba-ja. Po, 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 rotullon. Po, çfarë do bësh atë? Edhe ka rrezikat e pranë kanë bë lider se gjuna, ha, hajt ta mori pozicion se gjuna. Po pse tallesh me publikun? Ai ta marrin gjithë. Jo, po mirë, po çfarë po votallë për ty? Voton një njeriu për gjuna, po edhe këtë për gjuna e votuan. Për gjuna. Dhe ti për gjuna ka votuar. Ka votuar për risë. Për me fut loj. Oriola, çka ke pse nxjerrë? Ai ka votuar për me fut loj. Çka ke pse nxjerrë? Për gjigjem se duhet të ri pa folur. Po pse nxjerrë? Po tonalitet e ka. Po jo pse nxjerrë, pse nxjerrë? Po për ditë që banorët nuk do zgjodhen ty sot. Për çfarë? Për si grupi. Jo, unë jam ti. Që vë njerëz në një kapuc, pse nuk vinte dyqani jote te dyqani i tjetrit. Ti di guzari më. Nuk jam mund si puna ata. Zemra po. Jo të betojmë, unë po bëjmë apo me vetën, me Eglën, që zgjodën ty. Me Eriolën, apo jo Eriol? Po, kemi raportin tonë për të lojën. Po, bile, po, bërë po lere lojën, ose unë se vëllojën fare në RFN, zero. U mërzita me ty? U mërzita me vetën. Mo u mërzita apo jo, pyetje, u mërzita me ty? Jo, u mërzita me vetën. Mo, mërzita me ty, pyetje. Je përgjigje. Po si do mërzitesh ti, Mate? Pse du të mërzitesh ti? U mërzita apo jo, je përgjigje. Po pse du të mërzitesh, mo? Jo. Ha? Duhet parë, se ti mund të thuash dhe jo dhe mund të jesh mërzita. Apo jo, po bëni mua Peter tani, u mërzita apo jo? Po që një ka mërzita që mërzita që mërzita që mërzita? Jo, nuk u mërzita. Me këtë su mërzita, me atë su mërzita, me rikën su mërzita. Një mërzitu me vetën më burë. Pse, ku e shikon, ote? Po, ke, shiko. Ku e shikon, ote? Me gjithë lojën të ndë, këtu, ti mërzitesh me vetën. Oke. Ku një në mahovë, ama? Ti nuk je mërzit as me Riolën, as me Vesën, as me Rikën, as me Hejdin, as me Gracianon, as me asni, ti mërzitesh me vetën. Pse? Po sa që mbush o bursi. Po lere, nuk është argument aq mbush, të themi ego marta, ani që me ndonë kështë. Qaj këtë? Ta shpikoj, na ta shpikoj. Po e regullohet që se më lidhe ati meres me meritoni, në meru me Julin, më regullohet që gërë. Na ma ta shpikoj, na ta shpikoj, na ta shpikoj. Po me shpikoj. Se më zhidesh me vetën, sepse horizonti jot është fix 10 cm lark vetës tënde. Jo, ora. Po dhe ta çoj deri fund. Po ma çoj. Po që kjo është mendimi im. Po, po, po. Po normal se thua pa kesh. Lark vetës tënde vetëm 10 cm. Pse? Dhe po më pse prit më Romeo. Se po të ndihmoj të shpresosh. Jo, s'ke nevojë se bëj vetë. S'ka gjë bra. Dhe duke qenë ka qafë në horizont, jo, nuk shkon dot për te. Pse? Po dalë më të shpjegoj pse je i padurushëm. Jo, thjesht po ndihmoj. Ke punë nesër. Jo, po ndihmoj. Shumë fjet. Po të ndihmoj, shumë vui. Ora pyetjes pse, mos ik logjikës. Po thoja që horizonti jot është 10 cm larg qenjes tënde. Pse? Dhe duke pas parasysh që ti s'shkon dot më larg se 10 cm. Pse? Me ka për shkak të moshës sa të vetë. Po, po ja, vetë të shkon. Po argumenti tjetër, kjo është lloci komplet. Po, eksperiencës në jetë. Po, ditë jetën time më plak. Po,
S'ke sa me, dhe më thonë, ok. Po fakti... Do të da analizojmë. Po s'ke shposha, prej të da analizojmë. Do të da analizojmë. Bërë më mirë të dëgjërë, pra ne të ke fluturu me prej shmëllë, sepse sot ti nuk po dëgjënë. Mu se thuaj ato, re, babi, se shofendim, re. Po se mora shpreje shqiptare, më dhe... Po lere të një shpreje... Thuaj më, e shumë e bugë. Të të korrigjoj një 28 vjeqari. Ka hy bedem qef, se ti ofendoj dhe